Papa. Edhe njerë topi këtër të këpërtjeri Beqaj. E kokë prej Kasëri, shprej Kari, vënja ansore për Bylysin. Që e njës me personalitet këtë sfind. Në aksionet e para të saj, Bendel tani për Gjoni, ndërynë në Zeka, Hadroj. Lajmi i mirë, një nga lajmet e mira për Partizanin, është pikërisht thirrja e Hadrojit sërish nga Silvinho për të qenë pjesë e kombëtare sonë në dy sfidat e radhës, sfidat e tetorit për Nations League përballë Republikës Çeke dhe Gjergjis. Duke konfirmuar edhe një herë momentin e mirë, është një formë shumë të mirë. Ka munguar në këtë kampionat Hadroj vetëm 11 minuta, i zvendosur në Rogozhin, por siç u kuptua, për shkak të një temperature të tij, cilën ai luajti duke sakrifikuar deri në minutën e 79. Faul në favor të Bylysit, është i dyti. Provojnë edhe një herë ballshotët krahun e djathtë Papa. Topi ti për para, provoj Wallison të akthetën e qender, vjen Sembene dhe mbyll në goditje këndi. Para goditje nga këndi në këtë ndeshje, i takon Bylysit. Do të harkoj numri 14 Igor Gabon, ka rivënie fundore tani për Partizanin. Do ta kryej Pano Circo. Preka topi përpara drejt mba, nuk arrin ende të gjej koordinatat e vetvetes Partizani me elementët e tij, ndryn edhe një herë ballshotët. Wendell provon të shkojë përpara. Harkimi i tij në zonë është i lartë. E larguar Bytyçi në duel me Wallison. Që top në zonë, edhe njerë Bytyçi largon. Te Rapaj kërkohet edhe njerë pika referimit mba që lufton me forcën e ti. Pal kundështarve që qëndrojnë 2 ose 3 pranti. Ka vështirësuar deri tani të gjitha detyrat në të kontrollit të topit të nxirjes së skuadrës. Abazaj. Gabriel. Wendell. Luan sot në krahun e majt për Bylysin. Kthehet tek Bruno. Abazaj. Gabriel. Kërkon një top në thellësi, ka vetëm rivënie ansore për Partizanin. Sembene. Me qëtësi për tek Circo. Sembene. Mehmeti. Bytyçi. Është rëzuar Cara, ka fituar një faul. Luan sërish Altin Bytyçi në krahun e majt. Vion të vuajë një shqetësim fizik Paolo Bugella, i cili ka munguar kështu dhe në grumbullimin e 21 vjeçarëve të Alban Bushit, aty ku ishte edhe i pezulluar, do të mungon dhe gjithsesi, por kështu do të ketë kohën e nevojshme pas pauzës për të rikuperuar e për të kthyer. Kujtoj Vion të mbetet i pezulluar nga klubi Vangel Zguro. Partizani duket se i ka gjetur mënyrat, sigurisht Veselinovic, për ta bërë skuadrën që të funksionojë. Zeka tani, ba, luan shpejt, topi tek Hadroj, e ul Rapaj. Mehmeti. Vonohet diçka Mehmeti, ka humbur kontrollin e topit. Ryrje mirë nga Ruçi, provojnë ballshotët, topi te Igor dhe një Ruçi rrëzohet, ka falli. Mehmeti, Bytyçi e kthen tek Circo për të riqartësuar idet e manovrës Partizani. Ismaili. Hadroj. Preka e këtën të Circo.
Apo majt as tek bytyçi me kok. Nxitohet, nxitohet dhe duron një rivënie anësore tani. Papa. Dryn dhe njerë Mehmeti. Provon Ismaili, topi ti tek Hadroj. Nuk nxitohet Hadroj. Sembene. Bytyçi. Rapaj. Vertikalizimi për tek mba. Bruno Del dhe kontrollon portieri Beqaj. E dyta ndeshje rresht titular, pra në drejtimin e Dedes është ai portieri i parë 20 vjeçari Renato Beqaj. E katërta ndeshje në total që luan në këtë kampionat. Hadroj kthehet shumë pas tani deri tek Qirko. Kërkon loj të kujdeshme Dede në kuptimin e qarkullimit të topit pa edhur atë kuturu për para. Sembene. Ismaili Preka. Ismaili. Sembene. Bytyçi. Provon të ftoj pak teren pasimit tek Rapaj. Mehmeti. Drejt Hadrojt. E ul Hadroj. Ismaili provojnë të kombinojnë të dy. Kupton gjithçka Wendell në duel force me Hadrojn tani. Që nuk i ndahet. Mban Wendell. Nuk ka faul. Zeka ka ndryr. Ismaili kërkon një pasim në zonë. Zeka shkon tek Rapaj brenda zonë. Provon Rapaj ta kthejë në qendër. Por nuk ja del. Ka goditje nga këndi. E para edhe për Partizanin tani. Në aksionin e parë interesant. Ndërtuar nga të kusht. Në minutën e 8, duke çuar tani forca 7 lartësie në zonën ballqyote, do të harkoj Rapaj. Topi Rapajt në qendër i larguar nga mbrojtja. Provon të dalë Bylis, ka rivënie anësore. Ka ndryr Zeka, duke mos lejuar avancimin e numrit 14 Igor. E kryen Wendell. Në rivënin anësore. Me kokë Gabriel, me kokë Mehmeti, Mëtej Bytyçi. Prapon Cara në kraun e majtë, topi shumë i fort për të. Kontrollon zonën Papa. Provon Cara të jarëmbej, këmgull Papa. Mëtej topi që largohet drejt mes fushës. Mehmeti ndryn një moment. Mund të përpunoj Rapaj për tek Hadroj. Mehmeti. Cara. Mehmeti. Cara. Në kalimi Rapaj ndalet nga mbrojtja kundërshtare. Papa tani. Shkelmo për para për vrapimin e Igor në duel shpejtësie me Sembene. Reziston Sembene, detyruar të fundit në rrye. E dërguar topin në rivënie anësore. Tentoi ta fitonte vet. Një formë të mirë sa Liu Sembene në këtë fillim kampionati. Sidomos në javët e fundit. Provojnë ballqyotët në kraunë djathtë me Ruçin, topi shkon në rivënie anësore për Partizanin tani. Sembene. Largo Bytyçi, ndryn Abazaj. Mehmeti. Për Hadroj. Preka. Mehmeti. Qirko. Mehmeti. Bytyçi.
Enjer Mehmeti, Hadroj, qarkullon Partizani, duke u kthyer pas deri tek Çirko. Shumë siguri, një zonë të rrezikshme pason tek Sembene, gabon Preka, Ismaeli korrigjon. Pressing i Ballqiut dhe provojnë të rikuperojnë topin Zeka për Mehmetin, i cili nxitohet më tej. Provon Rapaj ta mbaj aktiv për të tjerë topin Abazaj tani. Për Gjoni. Dërynë Zeka rikuperon këtë top. Kombinimi mjaft i mirë me Ismailin, ka hapësirë për Zekën. Cara është në kraun tjetër, provon të vrapoj Zeka, ndjek Bruno Zeka për tek Cara. Cara, goditja e tij e devijuar me dorë, thot Cara. Me dorë, thot Cara, do të presim, kujtoj gjyqtari kryesor Ditmir Grimci. Në varë, kryesor është Albert Doda, ndihmuar nga Erjon Bastari. Do ta shohim, ka komunikim, e baze kërkon të shpjegoj, ka vetëm goditje këndi. Shpejtësi është komunikuar me dhomën e sistemit VAR. Ju sigurisht është një aksion i gjatë për të parë deri në fund, do të harkohet këndorja tani, Rapaj pran topit. Ky është momenti. Sa topi është i lartë në zonë, goditja me kokë, Beqaj, ndaj Prekës, ka shpëtuar tani Bylusin. Kërcënues Partizani me këtë goditje standarde, është një nga armët e tanishme. Kështu shënoi golin e parë në Rogozhin, shënoi Ismaili golin e tij të parë me Partizanin. I ka rritur ndjeshëm kreditet e tij, numri 8, Redon Ismaili në këtë javë. Shohim tarkim të radhës në zona, baza largon, Ismaili provon goditjen. Tani nuk ka devijim, shkon në rivënje fundore. Niset me topin e shkurtër Bylusi. Bruno kërkon më tej thellësinë. Lexon Preka. Limitohet të largojë në atë zonë. Është zgjedhja e vetme. Pozicion jashtë loje i Christian Ba tani. Pran topit Bruno. Të riqet Abazaj, që lëviz sa në mesfush, sa në prapavi, për të ndihmuar manovrën në skuadrës së tij, kthehet tani tek Beqaj, i cili vetëm pak më parë kreu një pritje vërtet mjaft të mirë. Del tani nga zona me këmbë, topi i tij përpara. Sembene me kokë. Hadroj. Sembene. Çirko. Me qetësi për tjerë Partizanit. Shkon tani tek Mehmeti i tërhequr aty. Bytyçi, Mehmeti. Ismaili. Cara, me një prekje për tek Rapaj, me një prekje për tek Cara. Dalin mirë tani lojtarët e Partizanit, Cara dhe njërë për Rapaj, topi pak i fort në kraun e majtë. E mba Rapaj. Provon harkimi në zonë, është i lartë, e ka prekur Wendell Doshta dhe ka goditje nga këndi sërish për Partizanin. E treta për të kuqt. Wendell ishte i vetëm, por nuk i ka ditur këtu, nuk i ka kuptuar. Edhe njerë Arinaldo Rapaj për të harkuar nga këndorja. Letër topi ti një qendrë të zonës, e largua Aruqi, këm gullë Rapaj. Hadroj, Rapaj. Sembene, janë ripozicionuar shpejt skuadrat. Bytu që tani, Cara, Mehmeti. Drejtë Carës pasimi nuk është i sakë. Në marim Ballqiutët që provojnë të zbresin edhe njerë. Ruqi.
Wendell. Abaza e ndërhyn Ba pa faull. Marr topi Christian Ba. Rapaj provon këtë vertikalizim për Carën, e merr mirë Carra një moment, ndjekur nga Papa provon edhe një herë të kalojë brenda zonës, është e pamundur të bëjë gjithçka i vetëm. Është forca të kthyera të pas shot vend ryri numri 4 Gabriel. Bruno Gabriel Papa me që përket Partizani tani fituar Mehmeti një faul topin e lëvizje Rini se troja. Preka. Hadroj. Ismaili. Hadroj. Bytyqi. Carra në kombinim me Rapajn. Vëtë ndroj marsh shpejtësi e Rapajn në kraun e majtë gjithë një Rapaj brënda zonës tani Rapaj. Provon pasimin. Karin të kombinoj si duhet me mba, por Zeka e mba në aktiv, aksionin e të tive, Hadroj, provon pasimin e shkurtër, mëtej rëshket, vjen Zeka, vjluj avion, harkimi Zekës është i lartë, drejt për drejt në duart e portierit të Beqaj. Harkim që mund ishte shumë interesant. Zgjate të ruqi për të prekur një top të pasuar jo mirë. Thjesht e prek dhe ai duke e dorzuar tek Qirko. Mehmeti tani. Me njerë Bylusi në pressing. Dhe detyron Partizanin të gaboj, preka e dërgon rivënia ansore. Ke dhuruar atë e kryen Wendell. E dorzojnë edhe ballshotit me shpejtësi, po me shpejtësi u kthe të këmba Bazaj. Po nëhet diçka ndryn Mehmeti gabim pas gabimi, do të shkon tek Carra që merr një goditje nga Papa por loj avion. Bytyçi, Mehmeti. Sembene. Hadroj. Për tek Mba. Me forcë Mba brenda zonës, Christian Mba pasimin në qendër, Carra që e lë dhe kjo goditje fluturim thi. E Rapaj topi shkon jashtë. Aksion vërtet shumë interesant tani i Partizanit. Forca e mba që krijon në hapësir duke shmangur kështu kundërshtarin. Pasimi për tek Carra i cili me zgjuar sjellë për tek Rapaj ardhur. Fluturim fit Rapaj që shikon ditës shumë i mirë. Nuk gjen tani kuadratin vetëm rivënje fundore për Bylusin që merr frymthell në këtë moment. Beqa i fton të gjithë të shkojnë përpara. Të bëgjat i portierit të Bylusit, ndërhyn me kokë për Gjoni. Po ashtu Wallison. Të bëgjë shkon në rivënja ansore për Bylusin. Të da kryej Wendell. Të pi fort në zonë. Carra. Mehmeti. Kërkon në pasimin në kraun tjetër Zeka, pasimin Mehmetit është i gabuar. Veselinovic që kërkon qetësi. Mos u nxituar me pasime të tilla kur është më shumë e pamundur sesa interesante për të zbritur ashtu, ba që sulmon kundërshtarët tani Wendell luan shpejt, kombinon mirë me Ruçin. Shmangin pressingun e lojtarëve të Partizanit. Është për Gjoni me topin e tij në një zonë të gabuar, ndërhyn Bytyçi. Sembene. Jemi në minutën e 22 tashmë, Partizani 0, Byly 0. Java teta bistet superiore.
nisur ditën e djeshme, kujtoj me Dinamo Laçi 2-1. Dinamo përkohësisht në vendin e parë, zhgdhir në vendin e parë sot, duke pritur edhe sfidat e tjera. Luhet Skënderbeu Egnatia, nesër po në orën 19, dy sfidat e tjera, Teuta Tirana dhe Vllaznia Elbasani. Rrën me kokë Papa, dërgon topin në rivën jashtore. Rapaj tani. Sembene. Preka. Hadroj. Zeka. Shumë drejt qendrës. Kërkon dhe gjend Carën. Duel i shpesht me Papën. Kapitenin e Partizan provon dhe ai me shpejtësi tani drejt fundorës e kthehen në qendër. Devion Papa që shkon pranë autogolit, ëndër duke largon dot mbul Partizani me Hadroj. Rapaj. Për Adrojnë sërish e gjenë mjaftë mirë me një parabël të letë, topi në qendër në duar të Beqajt. Duket gradualisht rritë Partizani rrezikshmërinë, duke ndërtuar kështu disa aksione rresht, kraun tjetër Igor ndalet nga Sembene, Mehmeti tani. Hadroj, Zeka, Mehmeti. Kon Cara topin, shërbet, lëviz mirë edhe njërë, Tedi Cara, gjithë një Cara, minimi me Rapajn, Cara i që ndalon, reklamon një goditje ndaj ti, mbam, mbam topin për tek Rapaj, provon dhe një brenda zonës të kaloj këtë dojnë që i delë për para, dhe gjithë është e pa mundur, edhe njërë Partizani me Sembene. Preka. Ismaili, Sembene. Bytyqi. Mehmeti. Për tek Preka. Adroj. Edhe njërë Adroj në kraun e djathë. Gjenë Zekën tani. Lëvizje të Zekës. Tonë gjithë shka Bruno që ndërynë. Rrutë që mëtej. Edhe njërë balshotët me kasa. Në topi rëmbet pa faull. Mehmeti tani. Mehmeti pasimi drejt. Mbam, ba, provon goditje. Fluturim thi jashtë. Rivënje fundore. Tjetër aksion i miri Partizanit që vazhdon të shtoj numrin e tyre. Por pa arritur të jetë konkret në metrat e fundit, asimi fundit apo goditja e fundit, e mbajnë deri tani rezultatin 0-0. Shem dhe njerë, mbyllje me aksionit të Partizanit të ndërynë se mene, zuar Papa që pretendon një faull, faulli akorduar më tej ndaj kësaj ndryrje të Bytyçit. Probleme për Papën, lojtarin e linjës djathtë të skuadrës së Bylysit. Lart Papa. Lojtarët që ka luajtur më shumë në këtë start sezonit tek skuadra ballqyote. Kujtoj edhe njëherë, kjo është ndeshja 34 në historikun e të dyja skuadrave. Të gjitha ndeshjet janë zhvilluar në kampionat, duke nisur për herë të parë kur Bylysi në emrin Ballqiri për herë të parë ka ardhur në nivelin më superior të futbollit shqiptar në sezonin 96-97. Ishte një vit i ndërlikuar, viti 97 në Shqipëri, problemet detyruan dhe futbollin të ndalonte, mëtej u mbyll kampionatin në një farë mënyre me skuadrat të ndara në grupe zonale për një afërsi gjeografike të përshtatshme për to, kështu që u luajt vetëm një ndeshje atëherë mes të dyja skuadrave, se më pas se vijuan kampionati në grupe të ndryshme. U mbyll 0-0 atëherë, ky ishte rezultati i parë me skuadrave.
16 fitore të Partizanit, 10 barazime dhe 7 fitore të Bylusit, të gjithë historinë. Kujtoj Partizani ka fituar 7 ndeshjet e fundit, duke barazuar dhe 3 të mëparshmet, pra ka 10 ndeshje pa humbje për Baltik kundështari. Në sezonin 2019-2020 është fitoria e fundit e Bylusit të Ballsh 2-1. Papa momentalisht jashtë vijave kufizuese, ka shqetësim tek stoli i Bylusit. Janë duke u interesuar me stafin mjekësor, me sa duket do të kemi një zvendësim të detyruar, por fillimisht shohim të godit dënimin me topin e gjatë që shkon në kontrollin e portierit Pano Qirko. Igor, provon goditjen, interesante, ka prekje nga Qirko, ka goditje këndi, nga asgjëja ka goditur Igor, e Qirko që shkon të gjyqtari, ndoshta për t'i thënë se nuk ka prekur topin, por është akorduar. Goditje nga këndi, është e dyta për Bylusin. Bet gati për zvendësimin e skuadra e Bylusit. Shohim ndërkohë këtë top. Zonë i larguar nga lojtarët e Partizanit. Momentalisht Bylusi me 10 lojtarë në fush. Provon Rapaj që fiton këtë rivënie anësore. Eduard Mahmuti bet gati lojtari 23 vjeçar. Rende nuk kanë vendosur të hedhin në fushtelojës, kërë një nxehje të shpejt aty pranë stolit. Fatë keq Papa nuk ja del, do të vijoj, urojmë shërim të shpejt. Vion aksionin Partizani, Bytyqi, topi për para për tek Cara, largon Gabriel me forcë. Sembene. Preka. Ismaili, Mehmeti, Bytyqi, Rapaj, Bytyqi, Rapaj, Sembene, për tek Hadroj, topi ti në zonë për tek Mba, që shkëputet mirë, Mba provon goditjen e menjëhershme, blokohet në fund, edhe goditje këndi për Partizanin. Reinaldo Kalari, zëvëndës treneri Partizani, dhe dhaj duke dhe në uzime. Sane do të shojmë tani harkimin e Rapajt, Bylusi ende nuk e ka kryer zëvëndësimin. Topi është i lartë në zonë, godita me koke Mehmetit, betet një moment aty. Hadroj, për tek Cara. Provon dhe njerë të kryer apsirë në kraun e majt, Tedi Cara, Mehmeti. Lëviz mirë, pranë zonës, fiton një faul. Në një zonë shumë interesante tani për Partizanin, me lëvizin e ti të zakonshme duhet thënë Mehmeti, edhe ai me problemet të vogla shëndetësore, jo fizike, në ndeshjen e Rogozhinës u largua, për gjatë sfidës nuk mundi të vazhdonte, u zvëndësua madje që në pjesën e parë, i rikuperuar sot, shohim ndërko këtë godit dënimi për Partizanin, pranë topit Rapaj. Shohim, harkimi i fort i Rapaj drejt portës, devimi jashtë. Tjetër goditje nga këndi ka qenë devimi i mbrojtjes. Beten shtatlarët e Partizanit aty. Ergoj duke qëvar në dhoma dhe zhveshjes Ledio Papa. Nërsa ka probleme për portierin Beqaj. Ka probleme për portierin e Bylusit, kërkohet ndima mjekësore, shpresoj mos të ketë
edhe për të probleme madhore, mimika e ti është shqetësuese. Kësë ka probleme në gjurin e djathtë. Edhe portieri Hasan Belli në nxeje. Shohim bet gati për dy zvendësime tani skuadra e Bylysit, kështu që do të përfitoj me sa duket Neville Dede nga kjo ndales, pra do të konsumoj një hapsir ndrimesh, është edhe Henry Sulovari i gatshëm, ku ndjeki momentin e pretenduar nga Cara për 11 metrësh, dora ka qenë ngjitur me trupin, korrekt gjyqtarët në këtë moment. Pra Henry Sulovari dhe Eduard Mahmuti, Bengati. Shohim se kush do të jetë zvendësimi tjetër, papa dihet që do u largua i dëmtuar, ndoshta tek skuadra e Bylysit do të presin pak për të kuptuar dhe gjendjen e portierit, sepse do të ishte fatale, më tej nëse do të duhet të kryeni një ndrim vetëm pak minuta më vonë, jemi në minutën e 33, Partizani 0, Bylys 0. Le do të vijojmë me një goditje këndi për Partizanin, por derisa të jetë gati portieri Beqaj, që duket se mund të vazhdoj. Njëri nga ndrime do të largohet braziliani Gabriel, dhe në vëndin e ti Sulovari. Këtë dinë se ka pasur probleme edhe Gabriel. Do të filloj loja tani. Harkon Rapaj, topi është i lartë. Goditja me kokë e prekës. Vetë largojnë lojtarët e Bylysit, hasin vështirësi, këmbgul Mehmeti. Ruçi tani. Dorin Hadroi ndalon vrullin e kundërshtarit në një rivënie anësore. Pra Mahmuti për Papën dhe Sulovari për Gabriel. Dy ndrime për Bylysin. Në minutën e 33. Me topin në duar, Mahmuti, që vendoset pikërisht aty ku luante Papa. Igor, duel me Mehmetin, Lojavion, rivënia anësore për Partizanin. Pse Igor ka mbetur paksa i dëmtuar. Asgjë e rëndësishme për të. Duket një ndrim i detyruar Gabriel, mënyra se si afrohet stolit. Është fat i keq për Bylysin në këto minuta të para. Cara tani ka faul për Partizanin, fituar nga Bytyçi. Shohim është Wendell që kthehet në mbrojtje për të zvendësuar brazilianin Gabriel. Ruçi që spostohet Majtas për të zvendësuar Wendell, që spostohet në qendër, dhe në mes fush në rolin e tij luan Sulovari, që është vendosja e re e Bylysit tani. Sembene. Çirko. Shkelmon Preka. Mba. Karinta ul topin si do të donte. Mahmuti me një preke për tek Igor. Sembene e këthen tek Çirko sërish. Shkelmon portieri Partizani drejt Kristian Ba, tjetër duel force i ti të vazhdueshme, pra pason tani tek Cara, Cara dhe njerë për tek Mba, provon të marrë, Wendell Dorin, Wendell Dorin ka pasur pozicion jashtë loje, ka lejuar fillimisht gjyqtari anësor vijimin e aksionit, pati një dyshim të menjëhershëm, kombinimin Mba, Cara, në këtë moment. Goditje e lirë për Bylysin. Pran topit, portieri i Beqaj.
Rivënia Ansore për Bylysin. I fto lojtarët e ti Dede që të shkojnë të pakten të këvija e mesit fushës, mos të qëndruar a shumë të trequr, për të zgjatur fushën e veprimit të sulmuesve të Partizanit. Topi me duar, vejt zonës, se mbene mbron, një rivënje fundore, por ka goditje këndi, thonë gjyqtarët, duhet ta këtë prekur kështu për ambrojtë si Partizanit. E shkon në të harkoj Sulovari. Arkivi me të majtën drejt portës, grushton Qirko, e thret grushton, topi në kraun tjetër në rivënja ansore tani, po për Bylysin. Shkon të akrye i Wendell. Të pëti fort, provon kasaj të godas fruturim, thimë të Igor, përpunon një moment ndërrin, Rapaj, në kuptohet në vrapimin e carës sërish, Rapaj ndërrin dhe fiton faul tani. I pesti faul është shkaktuar nga skuadra e Bylysit deri tani. I dukshëm. Preka. Dobi drejt mba. E mban, mba, nuk kuptohet me hadroj. Fiton rivënjen ansore. Gondi shpjegoj shokut të ti se çfarë ideje kishte. Presidenti gazmen demi në tribunat e stadiumit Arena Demave, duke ndjekur skuadrën e ti. Nuk arrin Mehmeti. Provon me kokë Mahmuti, Matej Igor. Abazaj. Jo të qarkulloj Bylysi. Mahmuti gabon të anindrynë Mehmeti. Topi drejtë ba, rëshket një moment, aqë sa ju bet ritmi i vrapimit për të kapur këtë top. Top që kontrolon portieri Beqaj. Me shumë qetësi, portieri i ri i Bylysit. Bruno. Për tek Wendell. Rrinë me kokë Hadroj. Me kokë Sulovari, Matej Kasaj. E hapë Rigor në duel me Bytyçin. Rrinë mirë, mbrojtësi Partizanit. Në batë topi brenda vijave Bytyçi, kërkon Rapajnë. Rotullohet Rapaj, rotullon edhe Kasajnë. Gjithi Rapaj ka tre kundështarë që rrethojnë Rapajnë Batopi. Pason mirë për të këtësara. Provon të shkëputë të Cara tani. Duelin e ka me Mahmutin, që është më i freskët se aji. Por Cara është i shpejt. Provon dhe njerë të kaloj e lë pas kundështarin. Cara pasimin e qëndë për të këzeka. Beqaj, ba, Beqaj, e pa besueshme. Minuta e 20. E një magji për para portës së Bylysit i ka mohuar Partizanit golin e avantajit. Matej faul në sulm i Andi Hadrojt, por do të shojmë edhe njërë në përsëritje të mundësit të dyfisht të Partizanit në një moment të vetëm. Në një moment të vetëm, gjithë shka mirë Cara, këtu ka ndryrë ndaj Zekës, Beqaj dhe Matej, ndaj Kristian Baj, cili mbetet i pa besueshëm. E është e pa besuhesh me vërtet, vetëm dy hapa larkë portës. Në stilin Dudek, Beqaj, kujtojmë finalen Milan-Liverpool. Një ndërryri e ti që kam betur në histori pikërisht për forcin e goditjes dhe afërsin me portën. Sigurisht që sulmuesit duhet bënde më mirë, sigurisht që portieri ka kryer një mrekulli aty dhe ka merita të jashtëzakonshme, por edhe fati është pjesë e momenteve të tilla. Kërkohet edhe një herë Cara që bëhet problematik për kundështarët tani aty në krahun e majt. Tedi Cara. I afrohet Rapaj. Pantopi Rapaj dhe shkakton një faull
pas i ikën nga kontrolli. Barazoja faula 5-5. Riveniamo solo per Partizani tani. Sembene. Circo. Preca. Dobi drejt mba dhe njerë. Mba. E mban sërish. Pak në vështisi prekë tani. Wallison e shtyn para për tek Sulovari. Provon me të para pasimi për tek Igor. Interesant aksioni Bylusit e merë jo mirë Igor. Arinda mbaj brenda vijave, bëtej në këtë duel force me Bytyqin që e ndjek deri aty. Topi shkojnë në rivënja ansore për Partizanin. Vendose për para Bytyqin me force, një aftë mirë. Peki me dorë, këtë të dënimi tani për Partizanin. Preka niset me topin edhe njerë për tek mba. Topi ka qenë lëvizje si pas qyshtarit kryesor Grimci. Sembene. Circo. Preka. Sembene. Bytyqi. Rapaj. Mehmeti. Sembene. Preka. Prapon Hadroi. Mbyll Wendell i vëmendshëm. Shkelmon fort topin, i afrojmë i fundit të pjesë së parë. Rezultati pa ndryshuar, Partizani 0, Byly 0. Bytyqi. Sembene. Preka. Sembene. Bytyqi. Cara. Topi për tek mba. Karin Taula i Wendell gjithashtu keq. Topi që shkojnë në zonën Rapaj. Cara, Rapaj, Ismaili, Zeka, provon kombinimin me Rapaj në zonat e ngushta, ndërmim balçotët. Sulovari, provon të dalë tani për skuadrën e ti, kërkon me sy dikë për të pasuar, ofrohet Wallison me thembër, ishte Igor, më sakt topi te Kruçi, Kasaj. Përpunoi në mirë balçotët, Mahmuti në krahun e djath, ka hapësirë. Apon Mehmeti për të mbyllur, ndërsa Bytyqi shkon pranë ti, Arkimi është në zonë, Sembene me kokë. Edhe njërë Mahmuti, falë i shkaktuar për ti, i kontestuar nga gjithë stoli, balshot. 3 minuta, ko rikuperimi në fund të pjesës parë, ko që ka nisur tani, është nisur edhe Cara me topin në zotrim, provon edhe njërë në kraun e majtë, një problematik, Cara provon edhe njërë drejtë qendër, topin të Krapaj, ka mbyllur Kasaj në momentin e fundit, hapsirën goditëse të Vlonjati, për Gjoni. Lëviz Wallison. Edhe njerë Wallison. Vjen në Ruqi. Bi vendoset Wendell. Ruqi për të Wendell. Harkimi ti. Pejtësisht i ka buar i vënje fundore. Pasur për më tepër. Pozicioni ashtruen në kombinimi Ruqi-Wendell. Shumë i sakë gjyqtari. Sembene. Bytyqi. Sembene. Preka.
nxitojnë lojtarët e Partizanit, qarkullojnë në prapa vijë se mbene Mehmeti tani. Hadroi. Ndërhyrje e Sulovarit ndaj Zekës, falli i shkaktuar nga lojtari i Bylysit. Proteston Dede tek Andi Koçi që është gjyqtari 4, i dëmtuar ka mbetur vetë Sulovari. Kjo është ndërhyrja. Do të kronometrohet edhe kjo ndalesë. Vuan në Sulovari, kujtoj u fut të fushtelojës si zvëndësim. Se thot, ka marrë një goditje te Kavilja, në minutën e 34 të fut të fushtelojës, duke zvëndësuar Gabriel. Është e vërtet fat shumë i keq, shpresojmë që jo. A për të dhe për Bylysin, duket se po çohet tani. Momentalisht jashtë vijave kufizuese Sulovari, duket se do të mund të vazhdoj. Rinis loja, Sembene. Bytyçi. Cara, për tek Rapaj, nuk kuptohen të dy topit dorzuar tani. Për Gjoni provon të nxjerë Bylysin. Kasaj, Mahmuti, sulmuar nga Cara, kthehet pas. Abazaj, Beqaj. Nuk kam kombinuar këtu, pjesa e parë, Partizani 0, Byri 0. Një pjesë e parë e nisur e ritëm të gadalt, më pas Partizani krijoi disa mundësi shënimi, ajo me çuditshmja në minutën e 40, me rëndësishmja për ta, me dy pritje të portierit Beqaj mbi vi, e dyta nga një goditje e Christian Ba, shumë pran ti, aty ishte shumë pran golit vërtet Partizani që krijoi dhe disa mundësi të tjera. Bylysi që tentoi të gjetë sulmuesit hera herës duke bërë një lojë të mirë për atë që kërkon pakte në këto 45 minuta të para. Gjithçka do të vendoset në fund të ndeshjes. Për momentin pa kushim për lojtarët, pa kushim për ne dhe rikthehemi me Partizani Bylys. Tjetër përshëndetje miq të Radio Televizionit Shqiptar, mi kthyer me pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Arena e Demave, luan Partizani Vendas me Bylysin për javën e 8 të Abisnet Superiore. Kujtoj pjesa e parë mbyllur pa gola 0-0, sigurisht më kërkuese skuadra Partizanit që ndërtoi aksionet e veta. Bylysi rezistoi mirë, provoi hera herës edhe të shihte përpara. Partizani që do të kërkojë të gjejë Chelsea-n e dur të konkretizimit të manovrës sulmuese. Kujtoj për Partizanin në Port Qirko, aktivizuan Matej, Hadroi, Prek, Asembene, Bytyçi, Ismaili, Mehmeti, Rapaj, Zeka, Cara dhe Mba. Në kraun tjetër Bylysi me Beqaj në Port, u largua Gabriel në minutën e 34 i zvëncuar nga Sulovari, Matej, Bruno, Wendel, Abazaj, për Gjoni, Kasaj, Ruqi, u largua i dëmtuar edhe Papa i zvëncuar nga Mahmuti, Igor dhe Wallison kompletojnë në formacionin e trajnerit Neville Dede. Skuadrat kanë zbritur në fushë të lojës, të gatshme për të nisur tani pjesën e dytë, do të pritet vëshëdhim ai gjyqtarit kryesor që sot është Ditmir Grimci. Gjithçka është gati dhe nisë kështu pjesa e dytë, Partizani Bylys. Me topin e parë në qarkullim të, për të kuqt. Preka. Sembene. Preka. Sembene. Bytyçi. Gabon pasimin. Ndryrë Mahmuti. Sembene. Cara. Për tek Rapaj. Kom pasimin ba. Shkon pasimi Rapajt. Ka ndryrë Abaza i ka arrivën një ansore për Partizanin. Bytyçi rivënin ansore, kombinimi me Rapajn dhe njerë Bytyçi, harkimi ti në zonë,
Zeka ul topin, arin të kthehet për të goditur, kombinon me Hadrojin. I sulmuar nga Igor që kthehet në ndim të mbrojtjes e marrin ball shotët Wendell. Rrym preka pa faul, proteston Dede. Kujtoj një tjetër lajm i ditës së fundit, ka qenë afrimi i David Domxhonit në radhë të Partizanit, një tjetër mbrojtës. Mbrojtës që për më tepër, duke qenë se luan me këmbën e majt, është shtotjet, a shikohet shumë i rëndësishëm për prapavijen e të kuqve. Sidomos dhe me situatën e nevojës në krahun e majt, me shumë mundësi Domxhoni do të jetë i gatshëm në ndeshjen e ardhshme pas ndërprerjes së kampionatit për shkak të ndeshjeve të ekipeve përfaqësuese. Dorëzon këtu topin në Bylysin në një rivënie anësore. E kryen në Preka për tek Sembene. Rapaj. Mehmeti për tek Rapaj. Rëzohet dhe fiton faul. I nëndi i balshotve sot i shkaktuar. Pra në topit shkon vetë Rapaj. Është në rrëja numrit 6 Bakhmuti. Harkimi Rapajt, Bilard në zonë, ka larguar Wendell, këmgull Cara. Zeka topi mirë për Rapaj, brenda zonës tani provon, Rapajt të dribloj kundështarin, vonoj e disi, largon Bylysi. Kërkohet në thellësi Igor, në duel me Hadrojin. Dorin në Sembene, e Igor që ka mbetur në tokë, duke reklamuar një dëmtim. Loj avion, Preka, Ismaili. Dhe Cara që ndalon lojën, ndërgon topin jashtë vijave kufizuese për t'i ardhur në ndim. Lojtari të Bylysit, numrit 14 Igor. Ky është momenti i rrëzimit të tij. Igor Almeida, lojtar brazilian, 21 vjeçar. Sot është ndeshja e tij e tretë për skuadrën. Kujtoj për sa i përket stolave të rezervave për Partizanin Alban Hoxha, Mateja Njeva, Keko, Kote, Bicuka, Shenaj, Taipi, Rifa, Piloto dhe Osman Lari. Në krahun tjetër për Bylysin mbeten në stol Hasan Belli, Gjata, Treni, Qelaj, Malomo, Ofori, Janarov dhe Peralta. Peralta dhe Malomo, dy lojtarë që parashikoheshin të ishin sot titular, ka nisur ndeshjen nga stoli. Sembene. Preka. Rapaj. Topi plog është për Bytyçin, i cili arrit të ndryjë në kohën e durë për ekran dhe njerë balshotët me përgjonin tani. Që hap pak djathas, është Wallison. Kasaj, Wallison e këthen të Kabazaj. Kasaj. Abazaj. Bruno. Wendell për tek Igor. Pasimi është i gabuar, topi shkon në rivënie anësore. Kujtoj paralelisht edhe njerë luet dhe Skënderbeu e Gnatia në Korçë, 0-0 rezultati edhe aty. Dhe si zakonisht do të flasim për të dyja ndeshjet në përfundim të tyre me emisionin Super Gol me Gerta Sakon dhe tëftuarit e saj. Do të kemi protagonist të të dyja sfidave. Këtu Veselinovic i pak kënaqur me të tjetë dhe me të drejt. I ka nisur disi të pa qartë të pjesë të dytë. Abazaj tani.
Bruno. Bytyçi me kok. Rivën janë sore për Bylysin. Mahmudi me këtë top të hedhur në zonën e Partizanit nga rivënja anësore, që i Mëtej fiton një goditje e këndi. Në mbyllur mirë hapësirën këtu së mbene, do të provoj nga këndorja skuadra Qote. Pilar në zonë, goditja me kokë, mbi portë, rezikshëm Bylys. Në minutën e 52, i afrohet shumë golit. E kanë qenë për Gjoni. Shkëputur mbulimit të mbrojtësve. Shlëni vetëm, duhet thënë, por topi ka shkuar mbi portë. Këtu Hadroj komplikon situatën. Dhe shkakto dhe faull më pas. Tjetër mundësi për Bylysin. E këtë faull disi pranë zonës e Partizanit. Topi që luhet shkurt, shtu Wendell, Harkona i nga 34-tat. Mba me kokë, lërgon nga zona, vrapon në Zeka. Shtu topi për para, për të dhe në mundësi skuadës të dalë, ishte vetëmja gjë që mund të bënde në atë moment. Mahmuti kthehet tek Beqaj. Luan mirë me këmpë portieri Bylysit, shkon dhe njerë tek Mahmuti. Bytyçi me kokë. Mehmeti po ashtu. Nuk arrin të aullë Rapaj. Largona Bazaj. Sembene. Preka. Mahmuti me kokë. Pak rëmujshëm tani provon të vendosë regull Ismaili. Por Sulovari ka ndërur sak tjetër gabim dhe e lojtarve të Bylysit. Bytyçi, Ismaili, Bytyçi. Sembene. Për tek Preka. Hadroj fiton një rivënje anësore. Mehmeti për tek Preka. Sembene. Bytyçi për tek Rapaj. Shtym për para Rapaj. Topi drejt mba me një preke për tek Cara. Cara lëviz brënda zonës. I mbetet një moment topi aty. Mëtej vjen Ismaili fluturim thime këtë goditje. Kërkon devijim. Ka pozicion jashtë loje. Pozicion jashtë loje pak më herët. Pritur gjyqtari anësor edhe një herë përfundimin e aksionit. Dhe më pas e ka sinjalizuar. I dukshëm Cara në këtë moment. Goditje lirë për Bylysin. Nuk nxitohet portieri Beqaj. Topi tek Wendell. Dërin Hadroj. E dërgon për para në zonën Zeka. Vrapon drejti Bruno. Zeka kalon një moment. Vetëm një moment. Goditje nga këndi. Pasur prekje të mbrojtjes. E gjashta goditje nga këndi për Partizanin, që bëhet gati për një ndrim tani. Gjelbrim Taipi do tjetë në fushë të lojës. Spak qastesh. Do të shojnë fillimisht harkimin e Rapajt. Kapiteni Abazaj. Pron ban në zonën e ti, topi që shkon aty. Sulovari e largon, në rivënja ansore, mbetet Partizani në pozita sulmuese. Me topi në duar Bytyçi.
edhe njerë Bytyçi, Gabon, për ka një tjetë të rivën jansore për Partizanin. Sërish Bytyçi. Sërish për Partizanin rivënja, kërkohet mba. Mes dy kundërshtarësh, do dite ka këndi. Dhe momenti i zëvëndësimit të këtë kujsh do të largohet Mehmeti dhe në vendin e ti Taipi. Nuk kemi një ndrim të detyruar si një javë më parë, për kërkon të zgjoj pak ingranazhet e Sulmit Veselinovic. I kërkohet Partizani tani të zgjoj këto ingranazhe, sepse minutat kalojnë. Topi që arkohet i lartë në zonë, goditja e Taipit i sapo futur, largojnë dhe njerë balshotët, preka urëzua dhe kërkojnë diçka pak më erët. Provan Byllis të shfrytëzoj daljen e Partizanit për para, për të shfrytëzuar këto apsira me përgjonin që nuk ka rinë të mbaj topi në brenda vijave, rivënja ansore për të kuisht. E kryer me shpejtësi. Qirko. Preka. Bytyçi. Sembene për tek Preka. Rapaj. Abazaj. Mbron këtë rivënje fundore për skuadrën e tij. Provon dhe njerë Byllis, në kraun e djadë, Bytyçi, arrin të kthejnë në kohën e dur, topi tek Qirko. Ambetur Bytyçi i dëmtuar në këtë moment. Sinjal alarmi tani në stolin e Partizanit, shkon stafi mjekësor tek Bytyçi. Këtoj që në gjysmën e dytë të sezonit të kaluar, Bytyçi vuajti një dëmtim shumë problematik. E la jashtë thuaj se gjithë pjesët e dytë të kampionatit. E ishte një mungesë e rëndësishme për Partizanin. Natyrisht tani shpresohet që mos të ketë probleme për të në këtë moment, duket se ngrihet Bytyçi. Ngrihet momentalisht jashtë vijave, por duket se do të mund të vijoj. Edhe nesër në orën 19:00 në rrjetin e Radio Televizionit Shqiptar do të kemi mundësi të ndjekim dy sfida të tjera në Elbasan, Vllaznia Elbasani dhe në Durrës Teuta Tirana. Ky që është gati të kthehet në fushën e lojës ndërsa topin e ka Preka. Sembene. Ja, Bytyçi për tek Sembene. Far hezitimi Partizanit për të kaluar me shpejtësi në gjysmë fushën kundërshtare kur ne hyjmë në 30 minutat e fundit të sfidës. Rapaj. Ismaili për Rapaj. Dominojnë mirë tani, Rapaj shkon drejt qendrës së zot, por nuk ka fall. Sulovari provon pasimin ai përpara, ndryn mirë Preka. Këngul Igor përplaset me Adroin, fall për Byllis. Edhe falli i shkaktuar nga Andi Hadroi. Kasaj.
Mahmuti, topi ti për para, Igor shumë aktiv në manovrën e Bylusit. Sulovari tani. Provo pasimit e njerë brënda zonës, preka ndalon një moment. Ruçin, por Bylusit vion me Wendell. Igor. Tani nuk arin të kaloj. Dërin mirë Ismaili, topi të kadroj. Provo kalemi një kundër një dhe shpejtësia e ti vlen kështu më te rëzohet. Faul shkaktuar nga Kasaj dhe do të vi kartoni i par i verdh në ndeshjen e sotme. Për Ervis Kasaj. Shojmë, mënyrë se si ka ndaluar Hadrojin. Sëmbene. Bytyqi. Cara. Tjetër faul, shkaktuar nga Mahmuti tani. Nislojën Ismaili. Sëmbene. Preka. Zeka. Rëzohet Zeka, por nuk ka faul. Plasen me mbrojtjen kundërshtare aty pranë zonës së saj lojtarët e Partizanit. Provojnë tani, duket sikur po provojnë të arrisin disi ritmin e sulmeve të tyre. Që prej minutash po kërkohet këtu Zeka kalon një herë mirë në krahun e djathtë, Zeka kërkon pasimin me mban, nuk kuptohen të dy. Topi që mbetet rrapa i kërkon hapësirë, goditje e bën, topi devijohet dhe shkon i zbutur në duart e portierit Beqaj. E shem dhe njerë. Postua pak djatha srapaj për të kryuar apsir, por ajo i humbi i ritmi ndoshta të dur për një goditje më të mirë. A ishë një goditës shumë i mirë nga distancat të tila. Shënuesi mi mirë i Partizanit në këtë kampionat e ritani me 3 gola. 4 gola ka shënuar e gjithë skuadra e Bylusit e këtë kampionat. Që nga pikat e dopta të skuadrës Ballëshorë që provon tani me Igor të ndërtojë diçka, topi për Wallison në zonë, vjen për Gjoni në momentin e fundit, Bytyqi. Në ndërryrje vendimtare e ti dhe feston. E shojmë, e rezikshme, por sa e sak dhe sa e dur. E për më tepër, sa e dobishme. Probleme ndërko për Hadrojin. Me sa duket mund të vijoj, ishte i gatshëm stafi Partizani, stafi mjekësor. Të rinisë loja me këtë rivënjë ansore për Bylusin me topin e duar Mahmuti. Topin në zonën e Partizanit, largonë se mbene një moment, Igor Këmgull, provokë të goditje sulullari, e bukur, interesante, por jashtë portës, e rezikshme. E shojmë, fluturim thishë shumë, e bukur kjo goditje sulullarit. Sëmbene. Preka edhe njerë niset me topin e shkurtë në prapa vi Partizani. Sëmbene. Bytyqi. Topi tek rrapaj. Ismaili. Dhe të rrët të këthet pas tek Bytyqi. Nuk është dakord Veselinovic me këtë pasim të lojtarit të ti. Sëmbene. Preka. Hadroj. Provon të shtyjë në krahun e djathtë. Pra në thirë Zeka. Hadroj që provon. Një qëka të habitshme, duke unë zituar absolutisht në këtë moment, dhuron topin për kundështari në rivënje fundore, është ta kërkon dhe lëvizjen e dikujt. Topin në mes fush, Cara, e vetëm e prek, Wallison. Mahmuti, kërkon dhe njerë kombinimin me Wallison. Byllë, sëmbene, por topi kalon, i pa prekur nga skur, shkon dhe njerë në rivënje fundore për Partizanin. Shënon e Gnatia për Balskë në Beut, dhe renditja momentale është e Gnatia tani, që kalon në kryet renditjes për barazuar Dinamon me 14 pik, me te vlasnia Partizani me 13 pik momentale, momentale gjithë shka.
Bütüçi, Cara, Ismaili. Pak rëmujshëm, e prek topin, shko në zonën a bazaj, këthet, e portieri ti, Beqaj, dhe njërë, kapiteni a bazaj, arrivën një ansore për Bylysin. Ja, dhe udhëzimet e Neville Dedes, lëvizjen e lojtarve të ti, Wallison, Rynë në Cara, pa faul, Rapaj, i vëshëlluar me vones, do shte sinjalizuar nga gjyqtari ansor faul në favor të Bylysit. Bruno, Wendell, mjaft mirë Igor me thembër, me Wendell kombinimi, në shkon. Wendell për para kërkon Wallison në kraun tjetër. Lëviz Wallison drejtë qendrës. Sulovari për të Kruqi. Igor. Topi ti më te i gabuar në zonë shkon drejtë për drejtë në rivënje fundore. Sembene. Ismaili, Rapaj, provon dhe njerë të shkoj për para, në dueli me Prigjonin, pason të Kcara. Kërë një pasim për Zekën, interesant, i fort, nuk ka rinda mbri, Zeka, rivënje fundore. Ideja ishte shumë e mirë, një pasim në një zonë në bosh, ishte pak më i fort, se sa i mbritë shumë e top, e gjithë këmgulljen e Zekës, shko në rivënje fundore. Mahmuti, Abazaj, nuk zitohet, rrën Rapaj, kari vënjë ansore. Kryen vënjë ansore Mahmuti, orë ka faul në favor të Partizani tani. Bëhet gati Keko dhe Bicuka tek skuadra e Partizanit për të ndryshuar diçka në sulm. He, do duhet sigurisht. Duhet një shkundje. Asi rasti rrezikshëm për Partizanin në pjesë të dytë, jo i disa në pjesë të parë, duke shkruar, kujtoj edhe një minutën e 40 shumë pranë golit. Bytyçi. Në kombinimin e sforcuar të me Rapajin. Rynë Mahmutin, rynë dhe mba, me forë, se mba topin, Kristian Ba, më te gabon pasimin, Sulovari, faul në favor të Partizanit. Hadroj, Zeka. Taipi. Sembene. Bytyçi. Cara, dhe njerë Cara merë fundoren, mbyllet në goditje këndi. E teta për Partizanin sot. I zakonshmi Rapaj do të harkoj. Për dritë portës, kjo goditje me kokë dhe 1-0 Partizani. 1-0 Partizani, Marcelino Preka, autori golit. I ardhur nga prapa vija, si zakonisht të goditje standarte, ka lexuar mjaft mirë, më mirë se kushdo trajektoren e topit, nuk feston sepse ka qenë lojtari Bylysit, nga Bylysi ka ardhur tek Partizani, por kjo është një gol shumë i rëndësishëm për mënyrën se si po rrinin ngjarjet, si për momentin e kampionatit, por për më tepër për momentin e sfidës, Marcelino Preka. E shojmë dhe njerë. Ka fituar dukshëm.
duelin me kundështarin e tij, ka përdorur forcën e trupit, është vendosur mirë dhe ka gjetur trajektoren për të mposhtur Beqajin, e kështu pra Partizani, edhe pse nuk parinte të krijonte në këtë pjesë të dytë, në këto minuta të fundit, edhe me këtë mënyrë sigurisht, siç tham, ashtu si dhe në javën e kaluar në një goditje, Këndi arrin të gjej golin e avantazhit. Komplikohet te masë tani situata për Bylysin që rezistoi kështu. Deri në minutën e 71 provon edhe një herë Partizani, por topi tani shkon në kontrollin e Beqajit që provon të nisë me shpejtësi të tjetë. Ka për në befasi pra pavijen e të kuqve, por ndodhen të katër mbrojtësit në pozicionit e tyre, ndryn Hadroi. Sembene. Një gol shënon të sezonin e kaluar prekasërisht da i një prej shkuadrave të tij atë të vendlindjes Vllaznis. Ky është goli dytë që shënon me Partizanin. Ke lën pas momente të vështira me dëmtime që nuk i kanë dhënë mundësinë të ngjitet në nivelin e pritshëm prej ti, por kemi parë një javë të fundit që është titular, luan mirë, ka bërë ndeshje shumë të mira si në derbi, ashtu dhe ndaj Egnatias, por dhe sot e sigurisht që goli më tej i shton vlerësimet për të. Wallison për Bylysin, topi në zonë, se mbeni largon. Provon Rapaj, ka arritë të kaloj kundështari tani, ndërryn mjaftë mirë Kasaj, Sulovari. Wallison provon të vi brenda zonës, se mbene që mbron daljen e qirkos, goli Partizanit i spostoi pak zvendësimet, ato do të kryhen, do të kryshin me njerë, pas se goditje e Këndi, por mori dhe pak kohë stafi Partizanit me Veselinovic që ka forë me të dy, edhe me Bicuka, edhe me Kekon, për të dhënë disa udhëzime shtes, nuk ishte më pse të nxitonte për zvendësimet skuadra vendase, referuar avantazhin që ka tashmë Sembene. Ryn Kasaj, Wallison, Sulovari. Ryn Sembene, Matej Rapaj. Mes rëmujës, Taipi. Vrapon Ismaili. Patrik Treni dhe Mario Gjata bëjnë gati dhe të Bylysi, do të kemi dhe dy zvendësime për skuadrën e Dedes. Hadroi, Taipi, Preka, Sembene, Bytyçi. Faul në favor të Bylysit. Momenti i zëvendësimeve do të largohet Zeka tek Partizani dhe në vendin e tij Albert Skeko. Do të largohet edhe Tedi Cara dhe në vendin e tij Bincuka. Tek skuadra e Bylysit largohet Ruçi dhe në vendin e tij Gjata, largohet dhe Kasaj dhe në vendin e tij Patrik Treni. Shumë më sulmuese tani skuadra e Bylysit. Treni shtrojtar krau në ndim të sulmit, Gjata është një pyke mirëfillt. Ja larguar dy lojtarë të mesfushës si Ruçi dhe Kasaj, nuk ka më çfarë të humbas, do të kemi sigurisht sërish spostime lojtarësh të skuadra e Bylysit. Shohim të top të ndalur nga Hadroi, Bicuka, Luan Djathas, Keko Majtas tek Partizani përsa e përket
vendosë stëlojtarëve të sulmit me mbaqë, mbetet të qendër, mbaqë sulmon kundërshtarët për të rëmbyrë një top. Sulovari luan mirë deri diku, gabon me tejpasimin. Bincuka e prek dhe njëherë në zonën mbas, sërish me forcë për plasën kundërshtarët me të dhërëzohen. Rapon mba për para, topi tek Rapaj, është ai kapiteni Partizanit në këto minuta tani. Bicuka dhe njerë për tek Rapaj që vjën të vrapoj e këthen të fort në qërë. Shtë shumë pran në mba në shtullën e parë, nuk e sulmoj shtullën e dytë Kego, të pishko në Rivonian, sore në Crown tjetër. Ky gol tani e ngjit momentalisht Partizani në vendin e parë në renditje me 15 pikë. Do të luhet nesër ndeshja mes Vllaznisë dhe Elbasanit, rivaleve të tjera të deritanishme me objektiv Kreu. Shohim Wallison, kalimit e qendrës ndryn në Keko, Bytyçi, Ismaili, Bytyçi. Vend kaloi përpara e te prondi si u mbet topin. Wallison, Sulovari, Wallison, Abazaj për Gjoni. Kërkon gjatë ndryshën Sembene. Wallison. Tani ndeshja bëhet shumë e bukur sepse është Debylus që shikon përpara, ka asgjë çfarë të humbas. Për Gjoni. Topi i gabuar, ndryn Keko. Rapa edhe njerë për Kekon që është i freskët. Zbret të kraun e majtë Keko. Vënë topin në drejtë zonës, ndryn Abazaj, goditje nga këndi për Partizanin. I zakonshmi Rapaj. Tjetër topi lartë. Lojtar të rëzuar në zonën e Bylysit ishte Sembene që ka mbetur aty. Taipi vjen aksioni, Bincuka. Peralta do të jetë zvendësimi i 5 dhe i fundit i Bylysit pas pak çastesh. Kërkoj që kari vënë jansore për Partizanin me Sembenen të mbetur të dëmtuar dhe ndryn stafi mjekësor. Largohet Wallison në vëndën e ti Peralta. Alex Peralta, lojtar nga Ekuadori, luan në korsinë e majtë zakonisht. Sembene që diskuton me gjyqtarin referuar asaj që ai pretendon dhërurje së gabuar sipas tij në zonë në këtë moment. Të rastet e diskutueshme do të mund t'i ndiqni në emisionin Super Gol në lupën e Klajdi Kolës. Super Gol më njëherë pas ndeshjeve me Gerta Sakon dhe dëftuarit e saj. Do të jemi me protagonist në stadiumi, sigurisht edhe nga Korça, ku luhet Skënderbeu Egnatia. 1-0 për Egnatia, rezultati aty. Rapaj, provon Rapaj, brenda zonës dhe njerë, tjetër goditje nga këndi. Në 10-4 goditit nga këndi për Partizanin. Kthehet Sembene që shkon më njëherë në zonën kundërshtare. Dhe 10 minuta loj, Partizani u dhëq prej minutës së 71, 1-0 me gol të Marcelino Prekës. E ardhur pikërisht nga një goditje këndi, harkon dhe një Rapaj. Do pishtilar dhe njëherë te Preka me kokë e Prek, po shkon jashtë tani. Thank you.
për Gjoni. Igor. Dalet nga Taipi. Abaza e Gabon e përplas të kundështarë, trapa e provon të përfitoj, topi të Bicuka, brënda zonës, gjatë api Bicuka, e mbam, provon goditjen. Tjetër topi blokuar, tjetër goditje nga këndi. Me njerë pas golit, i qliroj të gjitha manovrat sulmues e skuadra e Partizanit, kjo shfaqur shumë e rrezikshme pas golit, se sa para golit në këtë pjesë të dytë. Arkon Rapaj, topi njët, Pytyçi, shtyll, dhe Beqa e gjenë duar, në të 82-ën, shtyll Partizani, Byllus i provon të viset në shpejtësi, se mbe në kthehet në kohën e dur, Ismaili gjithashtu, Pytyçi, tjetër që nëmbrojës që shkon pranë golit, me të jetën mënyrë, goditje me kokë nga këndorja, ani me fat Byllusi, se mbe në. Taipi, Bruno. Wendell. Qëndron ai Majtas, Peralta luan djathas, topi është tek Sulovari. Sulovari, Peralta ka hapësirë, është si i vetmuar, afrohet tani Bytyçi me të djathën topi ti, i gabuar, shumë i gabuar. Mund sikur të sulmi me topin që ka Rapaj, provon të shfrytëzojë hapësirat. Disi me vones, pasimi për të ngbaj, që shumë mundësisht të pozicion e ashloje, për gjithsesi vijon, vijon ba, mba në topin, e këthen të Bicuka, tani vje sinjalizimi gjyqtarit anësor, ishte pozicion e ashloje. Shana i bëhet gati tek Partizani dhe Gjergji Kote, për të qënë zvëndësimet e fundit, shohim këtu momentin e pasimit të Rapajt për tek mba, godit i e lirë për Byllusin e kryer, nësa këtu ndjekim edhe njerë shtyllën e Bytyçit, fati me portierin Beqaj. Sulovari, Bruno, Wendell, Abazaj, Sulovari, Mahmuti, largon Wendell, Peralta, Sulovari, Treni, Sulovari, Mahmuti, Sulovari me këtë arkim interesant në zonë për gjatën që është një pyke midfield, pret topa ta thill në zonë. Kontrollon tani Qirko që nisë edhe njerë Hadrojën, i cili vion të vrapoj me shumë shpejtësi, edhe pse jemi në minutën e 85, pasimi tek Bicuka. Lëviz Bicuka, kon të top në zonë, Mateja Baza e largon, afrohet Taipi, Taipi, edhe njerë Taipi, Rapaj. Pronë të kryoj diçka, Rapaj, pasimi interesant për tek Bicuka, sforcohet e kthe në qendër, vjen Taipi, goditja, krejtësisht e gabuar, krejtësisht e përgabuar, çfar mundësie ka shpërdoruar Gjelbrim Taipi, një top që mbeti në zonë, ishte i vetëm, nuk arrin të dërgoj në kuadrat, e këtu vindrimet e Partizanit, largohet në Rapaj dhe Mba, do t'jen dy mesfushor, Shanaj, lojtari ardhur nga Polonia në këtë fillim sezoni, që me shumë mundësi do të luaj, mendoj, para mbrojtjes, do tjetë dhe Kote, mbi popullon kështu me sfushën tani Veselinovic, do të lërë pyk të mirëfil të Bicuka, nëmëri 24, dhe Keko do tjetë karakteristika sulmuese në kraun e majtë. Mbyllë kështu zëndësimet edhe skuadra e Partizanit. Largohet edhe Rapaj, një ndeshje mirë në tërsi e ti, asist dhe kë momenti golit. E në loj, Mateo Shanaj,
vetëm një minutë më herët ka luajtur në këtë kampionat me Partizanin. Sigurisht që duhet kopra për të bërë pjesë e grupit këtu. Keko kalon këdo që i del përpara në korsinë e majtë, ndal Matej Dyshja për Gjoni Abazaj, por vjen Shanaj që godet gjyqtarin, ndalon loja, topi do të përkasë njëherë Partizanit sipas rregullores. Sembene. Tani kapiten është Andi Hadroj. Çirko. Gabon Çirko. Provon Pylysi. Topi është në zonë gjata, ka mundësi Çirko. Çfarë ndryrje fantastike kërkon Dies. Ka korrigjuar gabimin e tij me një nga ndryrjet e tij të mira në këtë sezon, që mbyllte njëherë Pylys. Wendell mbyll Shana i rivënie fundore dhe Çirko që kërkon Dies ndaj shokëve të tij për atë pasim që i dha mundësinë kundërshtarit të krijonte këtë mundësi shënimi e korrigjuar po nga vet ai. E shojmë gjata rrotullimi i sulmuesit këtu. Çirko ka arritur të vendoset mirë fillimisht, gjë që i ka mundësuar më tej këtë ndërhyrje. Probleme për Hadrojin, probleme për Hadrojin. Sigurisht që jemi në minutat e fundit, Partizani nuk ka mëndrime, por shpresojmë që Hadroj nëse shumë ti mos të ketë problem fizik, referuar edhe mundësisë që ai ka sërish për të qenë pjesë e kombëtarës shqiptare në sfidat përballë Gjorgjis dhe Çekis, grumbulluar nga Silvinho, por sigurisht dhe për vetë. Fatet shëndetësore të tij ngrihet. Hadroj ka tension te të dyja pankinat, sigurisht krijuar nga rezultati minimal 1-0, siç e pam vetëm pak më herët. Çdo situatë mund të sjellë përmbysje. Gati Çirko për të shkelmuar tani nga rivënia fundore. Abazaj. Me shumë qetësi, kalon Koten, i cili kthehet të ndërhyj, duke sulmuar këdo që ka topin dhe njëra Abazaj i lirshëm tani dërgon topin përpara treni për tek Mahmuti, provon të zbresë njëherë Bylysi. Topi për gjatën i lartë, Çirko e lexon mjaft mirë të trajektore, një top i ndjekur nga gjata i pamundur për ta mbritur. E bën Pano Çirko. E thritur në detyrë tani në këto minuta të fundit dhe fillon pikërisht ajo e fundit e kohës së rregullt. Partizani 1-0. Keko, gabon pasimin. Provon vetë Keko që shkakton faul. Këtë momenta e Sulovarit. Dhe njërë Sulovari, Mahmuti. Abazaj. Bruno. Treni. Duel me Shanaj. Që krakton një tjetër fau, kjo është e i pa nevojshëm. Niset Bylysi me topin e shkurtë të gjithsesi, në kërkon të humbas kohë, Sulovari. Topi ti për para Igor, sa shumë ka lëvizur sot, nuk arrin të akthej si duhet të top që shkon në rivënje fundore. 4 minuta kohë për të rikuperuar në fundin e sfidës, ka nisur tani. Pavër ne Vildeden që nuk ka nevojë për xhaket tani. Në këto minuta të fundit ka tentuar maksimalisht edhe me të thyrurat e tij nga stoli për t'i dhënë një shtys skuadrës. Ktu shtys provon të jap Keko me topin tek Bicuka, e marrin në ballshotët. Mahmuti rrotullohet mirë, pasimi i tij përpara Treni. Edhe më përpara në krahun e majt ku vrapon Peralta që ka kaluar më në fund në krahun e tij në duel me Hadrojin. Peralta. Treni. Top drejt zonës, preka, largon prej saj.
Bruno. Rrydhe njëra Androi ka shkaktuar faull në një zonë të rrezikshme. Faull në një zonë të rrezikshme. 12 faull i Partizanit. Mundësi për Bylysin tani. Patrik Treni pran topit. Vjen në 16 metrave linja mbrojtëse e Partizanit. Topi luajtur shkurt, Wendell është ai që harkon në zonë. Është zgjatur Bytyçi. E nxjerr prej saj, fton të gjithë të shkojnë në ndjekje të topit që mëtej harkohet keq. Rivënie fundore, dëshpërohet Sulovari me vetveten. Me qëtësi Qirko. Topi ti në mes fush, ndryn Igor, rivënia ansore i përket Partizanit. Kryen Keko rivënin ansore, topi të Bitsuka, gabon Bitsuka. E merë Treni. Wendell. Në thellësi për tek Peralta, duel shpejtësie me Hadrojin. Peralta, arkon në zonë, preka, largon rivënin ansore. Mbron golin e shënuar prej ti, vendimtar deri tani. Është amundësia e fundit për Bylysin. Me këtë rivënje ansore që Wendell do të dërgoj me top të fort në zonën e Partizanit. Form Harkimi, shti lartë, Shanaj, largon, vendoset mirë, tjetë rivënje ansore, shumë më pas tani. Duhet të nëzitoj Bylysi, duhet të nëzitoj Bylysi. Wendell, dëry kote, lufton Bitsuka. Bruno Bitsuka e mbyll, ta ipi që largon sa mundet dhe këtu nuk ka më kohë. Vjen vërshëllima e fundit, Partizani arrin të fitoj 1-0 në këtë javë të 8. Abistet superiore, jo pa vështirësi për balë një Bylysi që të regoj se ditit të mbrojë mirë, u desh minuta e 71 dhe një goditës me kokë si preka. A një goditje këndi për të shënuar golin vendimtar. Gol që gjithsesi i vlen shumë Partizanit, fitoria 2-3 është momentalisht me 15 pik e ngre në krye të renditjes. Për më shumë do të diskutojmë në Super Gol, vetëm pas pak, qëndroni me ne, përsa i përket deshjes, ju falenderoj për vëmendjen dhe ju përshëndes, deri së tjetër, nga Augusto Toma, miru takofshim.